Ilaçet nuk harroj që tani më mjeku i familjes është falas, nuk harroj që tani më tarifat e shërbimit janë simbolike në raport me çka ishin për të gjithë ata që janë të pasiguruar, dhe nuk harroj po ashtu një sër lehtësira të tjera që kanë sjell një ulje 25% nga viti 2014 në vitin 2015, sepse për 2016 do duhet të presim statistikat për kace, shërbimet që jepeshin në 2013, deri në 2013 ishin mizerabël, dhe shumë nga aparaturat në për spitale, jo vetëm që ishin aty si rezultat i blerjeve sporadike, një këtu e një atje, pa asnjë vizion, pa asnjë plan, pa asnjë rend, gjërash hap pas hapi, por dëshmonin eksaktisht rënimin e sistemit.